Komisioni Parlamentar i Ligjeve mori në shqyrtim dy dekretet e Presidentit të Republikës për anëtarët të Gjykatës së Lartë, duke zhvilluar një seancë dëgjimore me dy kandidatët, Gjovalim Përnocaj dhe Petrit Çeno. Korrupsion në këtë tranzicion ka dhe në ekzekutiv, goxha, dhe ndoshta mendojmë si. Më i dukshmi është në gjyqësor, për vetë procedurat e hapura, transparente të gjyqësorit. Është një korrupsion real, është edhe një korrupsion ndoshta imagjinar. Por lufta ndaj korrupsionit nuk shkon as me dyshime, as me kamera, as me gjuetis spontane. Së pari, kjo është një vepër penale dhe duhet me teknika dhe me një punë të kualifikuar të ndiqet, të gjurmohet, të evidentohet dhe të goditet si korrupsion. Së pari. Së dyti, duhet luftuar me një strategji antikorrupsion. Në vetë rastet kur nuk hetohet mirë që nga policia dëmtohen provat, nuk hetohet nga prokuroria, sillet në gjykatë sa me lagojt, sa me thanë që e bëra punën time, dhe i krijon mundësi një gjyqtari të korruptuar që duke dhënë drejtësi, duke mos dënuar tjetrin pa prova, ndërkohë dhe të përfitoj materialisht. Gjyqtari Çeno mohoi të ketë pasur ndërhyrje të politikës në punën e tij, ndërsa kreu i apelit të krimeve të rënda, tha se politikanë të ndryshëm janë interesuar për çështje të caktuara, për pa ndikuar në vendimarrje. Ndërhyrje nga ekzekutivi, unë e marr një ndërhyrje institucionale dhe të tillë nuk kemi parë, nuk kam parë ndonjëherë, sepse asnjë organ shtetëror nuk mund të kërkojë që të shkelësh ligjin ose të sugjeroj mënyrën e zgjidhjes. Ndërsa është e pashmangshme që personalitete apo autoritete apo shokë etj. Të thonë të lutem ma shiko këtë, ma ndihmo këtë, sepse ne në këtë terren jemi. Por absolutisht që nuk duhet të ndikohemi dhe nuk jam ndikuar që të shkel ligjin për hatrin e njërit apo tjetrit. Bile, thot një mik i imi më i vjetër, thot, pritet me zakon e përcillet me ligj. Dy gjyqtarë do të shtohen Gjykatës së Lartë, pas nevojës që lindi me krijimin e Gjykatës Administrative.